Për shembull, xhgati me bëjnë këto në Vlorë. Të mirë. Duam gjell tradicionale. Ato duam ne. Çfarë do të bëhet më të mirë? Trahana, pilaf, ç'i bëjnë këto? Fasule? Jo, lere, mos e thuaj trahana. Ne kemi si fjalë të fundit atë, më kupton? Po trahana e për mjes, më kupton? Se llogarisin fare këto trahana. Ka gjëra tjera këtu, ka qumësht, ka mjalt, ka vajulliri, ka gjalp, ka djathë freskët, gjitha i ke bio. Më kupton? Këto duan turistat. Çfarë duan këtë për? Ke peshku njerë që është nga më të mirët. Apo jo? Peshku freskët. Peshku nga Vlora, trim. Peshku nga Vlora të gjenë që edhe peshku me gjokës këshu, ba. ke ikë në njëra për këndë një vetëm? Ku? Kam iku? Po jashtë, ku ke vaj? Ku? Jam thuaj t'i kusht kam vajtë. Në Itali? Po. Me seke, me aeroplan apo me varkë? Jo, jo, me varkë asë njerës kam iku unë. Unë kam iku me avion, gjithë kohën. Kam qënë këndej nga Ungaria, kam qënë Greqi, kam qënë Turqi. Qëfar do t'i, ku do t'i? Shë ndryshim kanë këta të tjeret me ne? Hungaria, Turqia? Shu, kënde, shiko, Turqia janë, urë me sa kam pa, këta janë një soj si neve janë. Ska ndryshim, edhe Hungaria dhe Austria një soj si ne janë. Nuk kanë e ndryshim, jo. Qa ndryshim i këshin? Bilat jeshin, pushimet ishin në mira që kam rënonë. Një pull ungareze atje që nga mërë një pull ungareze atje të pjeku ka osam, ka kënachur. Me i pilaf atje, është jam kënachur. Vajtë deri në Hungari, do me thënë për të hëngër pilaf me pull. Jo, ja, mos më thuaj atë. Jo, do me thënë, hëngre atë nuk hëngre gulashin që ka. Jo, jo, mos më thuaj atë, për të një pull ungari, mos më thuaj atë. Kanë palinka, e kuptoj, kuptoj, po kanë gjitha do gjërat mira, kanë gulashin. Që ishte nga më të mirët, më kuptojnë. Per. Per, per ishte dhe Danubi, më kuptojnë.